Se Sali Larri është shok i partisë, është shok i kryeministrit. E them për të mirën e tyre për mua bën çfarë donë, le dalin të. Është partia juaj, Fredi? Po mirë, partia. Ti nuk kishe fatin e Sali Larrit? Sigurisht, tani nuk do kemi ndjenjë. Sali Larri ka më shumë fat. Nuk do kemi gjithë një fat. Që të puthë Ramon këtu. E mbyllim edhe me batutën ndër pa fatin e Sali Larrit. Jo.